mos nami. Jo, ne nuk kemi bërë dasëm, për një arsye, sepse duke parë që shumicën e njerëzve të afërt ne kemi, do thoja, shumicën e kemi në Itali, por dhe në Amerikë, më thonë, unë kam time motor, kam kushrinë të mi, po ashtu Reisa ka gjyshen, ka dajen, ka hadhën në Amerikë. Do thoja që duke parë që Alexia ka qenë bashkë, ja shumë e madhe, menduam që në një të ardhme shumë të afërt, të bëjmë një organizim dhe të bëjmë këtë dasëm. Menduam fillimisht të stabilizoheshim Tiranë, të merrem apartamentin tonë që kishim si çift, por pastaj shqyrë Zotin na fali Zoti edhe me djalin, kështu që dasmën e kemi planifikuar. Ai do të jetë shumitari, do të jetë më i rëndësishëm aty dasmë mësuaj apo jo, do ta ketë një kujtim të vërtet. Më tregoni pak momentin kur jeni për prindër, si ka ndryshuar jeta juaj? Nga një çift i dashuruar që gjithmonë kishte për vete, ndoshta ato profesioni sigurisht që merrte pjesën e vet, pastaj të gjithë kohën e kishit për njëri tjetrin. Si ndryshoi më pas? Do flas. U kënaqur e marr. Do flas. Jo, tani jemi në një fazë që shohin këto në telefon shohin kukulla për shembull që kanë dhe gjuhë kineze dhe më duket sikur këto kohë kanë filluar me gjuhë të ndryshme. Po sa fije kam mësuar anglishtin? Anglishtja po tani nuk e shoh. Po më duket. Po, sepse janë disa. U kënaq duke parë. Po i pëlqen shumë vetë. Atëherë për linjën e djalit, momentin që ka marrë vesh që Reza më tha, ma komunikoi, domethënë ka qenë një ditë mbas stërvitjes time. Këtu është momenti kur sapo e lindur apo jo? Sapo ishim bërë me djal. Kam qenë në sallën e operacionit, kam pas shumë dëshirë të isha prezant në ato momente, ato momente që nuk harrohen, është shkëtimi më i bukur do thoja jetës time, doja të ishin krahun e Rezës sepse e që në aty gjatë lindjes? Po, kam marrë pjesë, më qenë salë operacioni dhe normalisht kush është bërë prind e di shumë misha do thot aji moment. Shku që ndjeja shumë tisha ka Reisës, moment një zakoni shumë i bugur. Shtatë zanije do thoja, kure kemi marrë vesht, me ka gjetur në Vlorë para në 2017-ën, dhe maj mënë si tani që shikova Reisën që ishte jashtëzakonisht shumë e gëzuar dhe më tha kam ditë një lajm jashtëzakonisht shumë të madh. Ti ishe në Vlorë për lirë të skuadrës apo jo? Po, edhe unë jetoja në atë kohë. Jetonin bashkë. Duke qenë se isha me lirë, jetonin bashkë dhe në fakt ne shazanin time kemi marrë vesh një ditë pasi unë bëra 25 vjeç. Nuk e dija ditën e 25 vjetorit. Bravo, bravo, bukur për 25 vjetor. Ditën tjetër e kemi zbuluar. Normalisht e kemi ndarë me prindrit me gjithë direkt. Kjo është momenti që Reisa ma kishte bërë të nuk e di e fare, sepse se qa gjinie kishte fëmia. Ishte fillimi këtyre festave të gjinive, atëre, se tani janë bërë shumë trend. Po, tani janë duke kërës... Madje ja u kemi shpjeguar me detaje, si të thuash prindërve, si funksionon kjo ngjyra blu dhe pink, për të zbuluar gjinin, sepse babalarët ishin pak out, po thoshin qa do me thënë kjo që është... Blim gjinin. E bukura, u gëzuat ishte djalë, apo kishit një preferencë? Jo, kem ishin qertë, jo, do thoja, unë jam pak a shumë, më thënë, për hirë dashurisë të vitë, qëfar tjetë, sepse është gjiri dashurisë dhe si vajzë, unë faktikisht si baba që jam do kisha shumë qef që minë e dyta ta kisha gotë. Po, që ti keni të dyja që ti kemi të dyja, me gjitha të djemë, shkojnë më shumë nga nënat. E do dhe ti një për vete. E do dhe një.